Kështu është. Atëherë, ju lutem Shëndrit, Miri, Rogert dhe Brikena të qëndroni tek video walli. Çfarë do bëjmë? Nga televotimi që zgjedh finalistët më pak i votuari mes Rogertit, Brikenës, Shëndritit dhe Mirit, që kaq pranë finales do të duhet të ndërpresin këtu garën. Është Eliminohet sonte Shëndriti. Shëndrit, më vjen keq. Jo, është shumë e pritshme. Brikena, Rogerti dhe Miri vazhdojnë të jenë në lojë për finalen. Thank you. Uroj që me kalu shumë mirë edhe këtë 7 ditë. Na bëj çik support. Këto Mirit pres me Grand Chips në studio. Pres në studio. Pse je kaq i keq? Okej, mor, se s'them gjë. Apo i lën Grand Chips? A do na takosh më? Po, si do. Patjetër. Po. Po kishe jena tu ecë edhe pak. Hajde. Miri, faleminderit shumë. Faleminderit që të njofta dhe do takohemi prapë. Roger. Hey. Hajde të puthi. Brike. Faleminderit shumë. Na ke kënaqur. Edhe unë jam kënaqur me juve. Na ke kënaqur. Selin. I love you. Fitoje, edhe mos të dorëzo, okay? Stay strong. Mateo, ishte kënaqësi për aq kohë sa ishim bashkë, edhe se diskutoj faqe do ta takojmë mas një jave fiks. Atëherë faleminderit këtë juve, jeni kon shumë të mirë edhe kom gjetë shumë miq të mirë mes. Ore për javë po them ore. Shihemi mas Një nga vlerat e Big Brother, shumë lumi. Go, win it. Bravo. Hajde bre. Hajde. Sa e gjallë. I love you. Se morim. Po vetëm tani. Selin, mbylle derën. Ça the Selin, ngele vetëm tani? Ë, nuk di çfarë? The ngele vetëm tani apo mu dëgjua? Jo, t'u dëgjua. Mu dëgjua? Jo, e thash. Po pse, vetëm si e, Mateon e ke? Jo, Ledion, jo, jo, nuk jam vetëm normalisht. Po Shëndriti me vërtet është një nga njerëzit që kam kriju këtu brenda një raport shumë të veçantë edhe është një djalë që ne themi për djem të këtij lloji lum familja që e ka. Kështu që dhe për Shëndritin jam shumë e lumtur që është shoku im sot edhe me zor pres që të dalë dhe të zhvillojmë këtë miqësinë tonë. Edhe me thënë drejtën u mërzita pak se normalisht është energji që do i mungoj shtëpisë, po edhe një javë janë. E di, e di, e di, e di, e di. Ha, mos si ndjeheni. Mirë, po doja me i thënë Selin, se Selin, se 4 ditë të fundit ke nejt ma shumë me mu se me Shëndritin e Selin. Aman, Rogerti, mos u mërzit ti, kam nejtur me Shëndritin aty ku s'ke qenë ti fare. Nuk t'hajmë me Selin, mos u mërzit se. Ti s'do jesh kurrë shoku im njëherë. Ne jena njerëzor se do me kenë njerëzor nga zemra, jo nga mendja. Ti je nga mendja motër. Ti s'do jesh kurrë shoku im, Rogerti, ti që ëndërron po s'do jesh kurrë shoku im. Mos vin keq. Ah, Roger, që s'të bie një gjë në tokë, s'të bie. Jo, thjesht po them, ka nejt ma shumë me mu se me Shëndritin këto 4 ditë. As s'e ka nimu në lojë, as s'i ka dalë kundra Mateos e Brikenës, as nuk i ka ba asnjë gja. Shëndriti këto 3-4 ditë ka qenë më aktiv se ai aty. More vesh. Edhe ti vetë i ke thënë, vetë i ke thënë. E ke përdor për të ndi mirë Shëndritin. Nuk e ke përdor për gja tjetër. Lëna atë muhabet. Në rregull. Ti s'len, ti nuk din çfarë janë emocionet, nuk len të mendoj Po, të përjetosh emocione, asnjë kam moment një nëpër pishinë tam ditën dje të kcy. Kam cy moj motër, kam cy me ty, me ty, me ty kam cy dje tan ditën. I artikuluar jo, që ka dhënë shumë vlerë prapa, tash largohu. Oha, edhe këtë të them manipulove Po. situatën, kërcym atë o motra ime ça ishte aja, rreth e rreth pishinës, edhe the largoju, po pse manipulon me se u knaqe, moj, ua, po ashtu, ashtu, po sa mirë që po sheh publiku ose li, po sheh publiku që vetëm do me manipulu, dhe ke fillu diçka tjetër, ke fillu gënjen gjana që kam thënë unë, unë i lodhshëm apo ti, unë apo ti, unë apo ti, po pse vjen pra e flet njerëzore? Unë me ty njerëzore? Jo, unë me ty, po ti pra. Ti me mua, unë me ty ke bërë muhabete ja, se do shohim sa ditë tjera, ose Lin. Ose Lin, a vetmia të vret, ose Lin. S'ke me mujt me nejtë vetme ti Selin. Sepse e din se ça zemre kam unë, e miri, e tjetri, e tjetri. Unë e di ça zemre po, pra, ke ti? Kurse po, ti e ke mendjen mo. Ti motër dashuron me mendje, nuk dashuron me zemër. Rogert, e ke zemrën të bardhë si zifti. Pa problem, faleminderit. Asgjë. Mbyllim lidhjen me shtëpinë dhe mirëpresim në studio një nga personazhet edhe siç ata aty brenda e thonë Bonaqon, shumë, shumë interesant, me ato lëvizjet e veta arriti të ndryshonte dinamika të shumta brenda lojës, edhe pse hyri vonë në të, e gjen veten jashtë sot, po gara është bërë vërtet e ashpër, zonja dhe zotërinj, Shëndrit Lumi!